të nderuar, vazhdoni të qëndroni edhe më tutje me emisionin e pas mëngjesi. Në vazhdim do të fokusohemi tek rubrika e radhës që ka të bëjë me të ftuarën në editës sotme. Do bisedojmë konkretisht me një etnomuzikologe. Është privilegj dhe kënaqësi që të kemi në emision etnomuzikologen e parë në Maqedoni, njëkohësisht është edhe nënkryetare e shoqatës kulturo-artistike Johona e Malsisë në Detop, Liveta Arslani. Mirëseri dhe Liveta, faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit për juve që më ftuat jemi safiri juaj. Fillimisht për ata që më pak të njohin, kush është Liveta Arslani, ku lind, ku rrit dhe ku shkollua jo? Atëherë, unë jam 26 vjeçare, jam rritur dhe jam lindur në Poroj, shkollën fillore e kam kryer në fshatin Poroj, në shkollën fillore Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Jam e lindur dhe rritur në një familje muzik dashës, por jo të profesionalizuar, jam fëmija i parë që jam qasur këtij drejtimi, jemi tre fëmijë, motër e dy vëllezërve, të cilët ndigjojnë muzik, por nuk janë të profesionalizuar në këtë aspekt. Po, në një fëmija i parë në familje që i takon këti drejtimi. Plasim pak për shkollimin të ndim që në fillet tua, deri në mbarimin e fakultetit, je përkushtuar për muzikën, për shkollimin, për studimet. Atëherë, fillimisht në shkollë fillore, unë disi me vonesi u qasa muzikës, diku afër klasës e gjashtë, kam filluar një kurs privat me që mbeta vonë për të vazhdojrë shkollën fillore të muzikës. Arsimtare të parë të muzikës kam pasur arsimtare në gongje. Pastaj, për të pregaditur dhe të kaluar një provim pranues, i cili ishte i detyruar aso koha dhe tash, për të pranuar si një nëzënse e shkollës profesionale të muzikës. Pastaj kam kaluar në shkollë të mesme të muzikës, në Tetov, Todor Skalovski të tuet. Dhe nga aty, do me thonë, lind ideja që të vazhdojmë fakultetin, por në një drejtim më të profesionalizuar, ai si që është etnomuzikologia. Në shkollë të mesme kam kaluar shumë mirë, kam pasur profesor shumë të mirë, edhe pse jam qasur me vones muzikës, ata më kanë ndihmuar te mase, ishte profesoresha ime dashur Teuta, ajo që ligjëronte aq bukur folklorin muzikor dhe shtytja ime e parë që të vazhdoj drejtimin e etnomuzikologjisë. Pastaj në fakultet ju qasa etnomuzikologjisë, edhe atje më janë krijuar mundësi shumë të mira, më kanë ligjëruar profesor më të mirë, kam qenë në klasën e profesor doktor Recep Munishit, është etnomuzikolog shqiptar nga Kosova, me plot merita, shumë libra të shkruara. Po. Tërka të tani për rrëveç muzikës, ku do flasim më në detaje më pas, flasim pak për vendin ku tani je punësuar, në atencionin për marketing dhe për evente, Mediak 2 më duket, nëse nuk gaboj. Qëfar atencioni konkretisht është ky? Atëherë, Mediak 2 shqit unë jam bashkangjitur gati 7 muaj, është një agencion për marketing dhe evente. Aty bëj punën e eventeve, realizimin e eventeve, për afërsisht mere me punën time, është një agencion që bën marketing online, është agencion i ri, por me shumë suksese, shumë të punësuar, mendoj se do këtë shumë sukses në tarë. Edhe ne ju dëshirëm shumë sukses në këtë drejtim. Ndërka që Johona e Malsisë, si aty në nënkryetare, ndërka që flasim pak për hapat e parë historikun, të dimisht të si u kyqe në këtë shoqëri kulturoro-artistike. Atëherë, në Johonën e Malsisë, unë jam kyqur dyku para 7 viteve, fillimisht jam kyqur si një valtare, ka qenë gjithë shka spontane, me thirjen e kryetarit atëhershëm, zotria Iri Ismanit. Nga tërë kam filluar si valtare, pastaj kam kaluar në rolin e sekretarës dhe tash jam në kryetare e kësaj shoqërie kulturo-artistike. Aty gjërat kanë ndryshuar shumë. Kemi kyqur shumë muzikant profesionalist, kemi kryuar orkestrën tonë, kemi realizuar një numër të madh të koncerteve, pjesëmarrje nëpër festivali jashtëtetit në brenda, çmime të sjellura në Tetov. Aty sot bëjmë pjesë gati 50 antarë duke numruar nga orkestra deri tek valtarët dhe kryesia. Veprojmë shumë mirë, shpresoj që kemi shumë sukses edhe në tanë. Ndërka si keni raporte që në ekip të thotë në brendit të Johonës? Atëherë, kryetari Johonës i tashëm, zotri Emshiu, është një njëri shumë i mirë i kuptushëm, edhe pse nuk është i profesionalizuar në drejtimin e muzikës, a i mundoj gjatë gjithë kohë që të nga kuptoj dhe të veproj ashtu si ne këshilojmë. Tash për tash në Johonën e Malsisë, kryesisht kryesia përbëhet nga antarë të ri, nga profesor sapo të mbaruar të muzikës, është Anita, dhe shumë të tjerë, orkestra janë të gjithë profesional, kemi një raport shumë të mirë, mundohemi të funksionojmë sa më mirë që të nxjerrim dritë diçka të mirë për kulturën botërore. Po, Liveta, për aktivitetet e juaja, kush është sponsor, apo më ndryshe thanë, kush ju mbështet? Keni mbështetje institucionale, kush ju përkrahët? Po, atëherë, kemi mbështetje institucionale, falemnderojmë Komunën e Tetovës, kryetarja çdoherë na mbështeten, na ndihmon aqë sa i ka mundësi të ajo. Edhe Ministria e Kulturës me bugjetit. Cilët janë planet që ju që parashihni në të ardhmen të kjehone e Malsisë?
Tash për tash ne mundohemi që tek jona e malësisë dhe nga jona e malësisë të krijojmë një ansambël. Janë hapat e para, fillet e para të kërkesave, kemi krijuar orkestrën, grupi valtarëve është numër të mirë, grupi valtarëve të vegjël dhe atyre të mëdhejve, kryesia, janë njerëz shumë profesional. Motoja jonë dhe qëllimi jonë tash për tash është që jona e malësisë dhe Tetova të ketë një ansambël të saj si çdo qytet tjetër kudo në botë. Sa do jarim asaj nuk e dim, shpresojmë për krahin e gjithë popullit të institucioneve. Ajo është, të realizojmë koncerte numër të madhë, kishim koncertin e 14 marsit, vitit kaluar ishte shumë i suksesshëm, tash pregaditemi intenzivisht edhe për këtë koncert, shpresoj edhe kjo do tjetë shumë maj mirë sa i tjetëri. Po, krijimi këtë ansambli me siguri shumë kontribon në zhvillimin e kulturës në vend, por si një muzikologe profesionalizuar mund na thuash mendimin tënd, opinionin tënd të saj, është zhvilluar niveli kulturor konkretisht i muzikës në vendin tonë dhe si jemi me shtetet fqinje, konkretisht do të jam e Shqipri. Atër, po të bëj krimi një ansambli, do t'ishte shumë gjemirë, do t'apishin shumë punë për trit, vende ku artistët ta tregojnë vetën, të bëjnë muzikë të mirë fillt, të ruhet tradita dhe kultura, do t'ishte një gjë shumë e mirë. Po të flasim për muzikën tek neve, në Shqipëri dhe në Kosovë, ne jemi shumë larkë për tyre, si për atë klasike, si për ruajtjen e vlerave populore. Në Macedoni, do me thanë, unë jam etnomuzikologje e pare diplomuar, por që ende nuk kam arritur t'i kyçem institutit të trashëgimis, atje ku unë shpresoj se do t'jem të ardhme dhe do t'bëj shumë punë për popullin tim. Shqipëria është shumë para se ne, por prapë se prapë ne tash kemi të ri, kemi shumë të ri punëtor të talentuar, që unë besoj shumë të ata se në të ardhme do t'kryen shumë gjëra më të mira. Përveç, për para se t'jesh liveta tek Johona e Malësisë, ke qenë tek shoqëria Gjeladin Zeqiri, mund t'a flasish pak në këtë drejtim për kohën që ke kaluar atje? Fillimisht jam kyçur te Johona e Malësisë, pastaj kam qenë një kohësisht edhe tek Gjeladin Zeqiri, kam qenë për 2 vite atje, atje kam dhënë një kontribut timin, me aqë sa kam mundur, kam qenë pjesë e trupës e vallëzimit, për 2 vite kemi dhënë koncerte, edhe atje kemi kaluar shumë mirë. Në pranit profesorëve të mi. Ndërkaj që Liveta, mund të flasish pak për udhëtimet që i keni jashtë vendit, do me thonë ku keni marë pjesë jashtë Maqedonisë në për festivale, me Johonë e Malësisë, por edhe me Gjeladin Zeqirin. Atëherë me Gjeladin Zeqirin kemi marë pjesë në Bruxelles, kemi qenë në një festival shumë i mirë, internacional, jemi paraqitur në mes shumë shteteve të ndryshme të Evropës, dhe kemi marë lëvdata shumë në dhaja dhe pse nuk ka qenë nga Rusë. Me Johonën e Malësisë kam pasur rastin të udhëtoj shumë më shumë. Kemi qenë në Turqi, në Zvicër, në Shqipëri, në Kosovë. Shqipëri, Kosovë më të shumë të në rasteve kemi marë pjesme në për festivalet folklorike, aty dhe unë ku e gjej vetën, ku duhet të pregaditi grupin dhe të nxjerri para një jurie profesionale që të vlerësojnë folklorin tonë dhe në atë mënyrë ne të bëjmë ruajtjen e këngëve dhe të folklorit tonë. Jemi prezantuar në festivalin e Peshkopisë, në festivalin e Gjirokastrës, në Skenderaj dhe asnjëherë nuk kemi kthyer duar thatë, çdo herë për Tetovën kemi sjell ndonjë çmim. Po, dhe kjo është një krenari shumë e madhe. Ndërkaq, përmendet të folklorin, dim që ke bërë mbledhjen e materialeve për folklor, çfarë pritet të botohet? Atëherë nga fillimi kur un kam filluar të në fakultet e vit të parë, ai ishte dhe drejtimi i mbledhja e folklorit, ruajtja e tyre, nxjerrja në letër. Nga viti i parë në fakultet deri tash unë vazhdoj dhe vazhdoj të mbledh folklor. Gjurmoj në për terene, në malsinë e Tetovës, ne kemi një muzikë shumë pasur, ende të pashkruar, ende të paruajtur. Shpresojnë të ardhmen që nga ato fletat e mia do të sjellin një libër që do të votohet këtu për herë të parë sa i përket folklorit muzikor. Po, po, le të shpresojmë. Liveta, kush kanë qenë mbështetësi tu kryesor në gjithë karrierën tënde? Përmendet disa nga arsimtarët, por... Atër, mbështetësit e mi kryesor, normal që janë familja, ishte gjyshimi ndjerë që më përkrahë të gjithë, mami dhe babi që më përkrahë sot e kësaj dite, vlezrit e mi i fejuari im dhe shoqëria. Po, mbi gjitha familja. Mbi gjitha familja. Që në hapat e parë. Po, në festivalin për fëmijë në Strug, Peshku i Art ke qenë në rolin e juris. Po. Mund të na thuash pak se si është, si manifestohet ky festival, cilët janë përgatitje që bëhen, si e ndjeve veten si në rolin e juris në këtë festival për fëmijë? Atëherë unë atje kam qenë juri bashkë me profesorin tim nga Shqipëria, Fatmir Hysi, ishte ndërnjëherë që isha krah profesori tim. Po, në juri. Pregaditja të festivalit kishin zatur diku 3 ditë, është një festival që besoj se do të vazhdoj tradita për fëmi, një festival i mrekulueshëm, ku ju jepen artistëve të ri, fëmijëve të ri të shprehin atë se që ka e ndjenjë më brenda, dhe në përmjet asaj prindrit, familjen të tyre të bëjnë krenar. Për mu ishte një ndjenjë
e pakrasueshme, t'i japish çmim një fëmijës, ta gëzosh një fëmijë është një emocion i papërshkrueshëm. Domethënë edhe në rolin e jurist kishte pikrisht njëtin emocion. Njëtin emocion. Po, Liveta, flasim pak për bastardimin e muzikës, një aktualitet këtu te ne, që ti ke bërë shumë shkrime në këtë drejtim. Mund na tregosh pak më tepër se çfarë konkretisht fshihet pas atyre shkrimeve, çfarë konkretisht paraqet kjo bastardimi i muzikës pastër së Mirfield Shqipe? Kam përshtypjen që sot më tepër muzika shihet se sa dëgohet? Është shumë e vërtet, në ditët e sotit shumica e njerëzive muzikën e shohin dhe nuk e dëgjojnë. Pikrisht. Unë mendoj se populli e merr atë çfarë ja servon dhe ne jemi duke ju servuar popullit shumë gjëra negative. Ne kemi një muzikë shumë të pasur. Kemi filluar të prishim si punën e festivaleve, si muzikën. Gjithçka ka filluar të bëhet shumë dhe keq. Në skenë paraqiten këngëtar të vetë quajtur dhe nuk u japin hapësirë që në përskenat paraqiten këngëtarët e Mirfield, ata të cilët janë profesionalizuar dhe e dinë se çfarë do këndojnë dhe çfarë do sjellin në skenë. Unë në përshkrimet e mia zakonisht kam shkruajtur për festivale të ndryshme edhe për bastardimin e muzikës folklorike popullore shqiptare. Unë kam qenë prezente, i kam ndjekur dhe kam bërë shkrime për ato, më ka ardhur keq kur e kam parë se ne kemi një muzikë aq të bukur dhe sot e kemi pru punën që në një koncert folklorik të mos ndigjohet qiftelia, të mos ndigjohet kënga e vjetër folklorike, të mos shihen rritët, të mos bëhet ruajtja e tyre. Mendoj, ajo është dhe ideja e një festivali folklorik. Pa dyshim. Ndërka që flasim pak për gjithashtu këdhe në kontribut për përgatitjen e nxënësve për në Turqi. Kjo një kontribut shumë i madh për shoqërinë, një kontribut shumë i madh për zhvillimin e kulturës tek ne. Si arritët të përgatitni nxënësit? Si kaluat në Turqi? Atëherë, ajo ka qenë një marrëveshje me komunën e Tarçës. Kryetari i komunës na ka pritur shumë mirë. Unë kam punuar bashkë me një kolegun tim nga Shoqëria Kulturore Artistike e Malësisë Jehona. Kemi përgatitur fëmijët e shkollës së Tarçës për festivalin e shtetit me dy valle. Mendoj se ishte një përvojë shumë e mirë, arritur shumë e madhe. Një arritur e mirë për neve, për ata fëmijë. Ata të nxjerrin skenë diçka që ne kemi përgatitur. Po, Liveta, ku pritet të çojmë të ardhmen? Në të ardhmen. Apo ja ke lënë kohës? Ja kam lënë dhe kohës, kam dhe shumë plane. Shpresojmë për Institutin e Trashëgimisë Kulturore, po, shumë libra. Unë shpresoj dhe besoj që një ditë aty do të çohim dhe ndërën tënde do e bëjmë bashkërisht realitet. Liveta, flasim pak në të pjesën tjetër tash që e kam për mysafiret e mia, dhe më thënë kur kam femra në emision, zakonisht kam në agendën e pyetjeve disa pyetje si shtes. Roli femrës në shoqëri, si me ndonë, jemi ne të diskriminuara? Ka shi? Po shife tash. Po të bëjmë një krasim me të kaluarën dhe tash, ne tash jemi shumë më mirë se atëherë, jo se jemi aty ku duhet, por me këtë rini, nëse të rritë shkollohen, nëse vazhdojnë në këtë nivel, besoj se do t'jemi aty ku duhet dhe nuk do të diskriminohemi në të ardhmen. Po, nërkaj, qëfar të irriton më tepër dhe qëfar pëlqen më tepër? Qoftë në profesion, qoftë në jetën e përditshme? Si në profesion, si në jetën e përditshme, më irritojnë gënjeshtrat njerëzit të paftyrë. Po. E pëlqej kur dikush është i drejt për drejt. Edhe në më thënë e kundër ta. Më pëlqen që të ecemi kam për tokë dhe mos të fluturoj një diçka. Po, Liveta, me qenë se je shumë e re ende, po cili është mësimi që deri më tani ke marrë në jetë? Mendoj se ende do marrë mësime në jetë. Vazhdojmë të mësojmë. Po, ndërkaj që pyqe e radhës, përse i përket femrave, je e përkushtuar në profesion, shumë profesione, je e përkushtuar për familjen, që kërkon përkushtimin e duhur, shoqëria, si arin ti menagjosh të gjitha? Me vullnet, me dëshirë të madhe, mendoj se çdo person mund t'i arrijë të gjitha, mund ndaj kohë për profesionin, për familjen, për hobin, për gjithçka. Gjithçka arrijet vetëm me punë. Do të thënë një femër mundet? Mundet, patjetër, një femër mund të arrijë të gjitha. Për këtë gjithë angazhimet. Patjetër. Dhe Liveta, përpara se të falenderoj për prezencën tënde, cila është porosia jote në adresë të rinjve që dëshirojnë të hudhen ujrat e muzikës dhe në adresë të gjithë shikuesve? Ata që dëshirojnë të hudhen ujrat e muzikës, le të punojnë, le të veprojnë, le të mësojnë. Ju dëshiroj shumë suksese. Njëjtë vlen edhe për gjithë njerëzit. Po. Mësoni, punoni, ajo sjell sukses. Po. Liveta, faleminderit shumë që ndave nga koha jote për të qenë pjesë në emisionin ton dhe që na nderove me prezencën tënde. Atëherë faleminderit për juve, televizionin Koha, që zgjodhe që unë të jemi safirja juve, ishte nder për mua. Po, faleminderit edhe njëherë. Faleminderit shumë. Pra të nderuar, ishte kjo e ftuara për ditën e sotme, etnomuzikologja e parë në vend Liveta Arslani. Ju vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me programin ton, pason bloku publicitar.